Kanina po përpiqet të zgjojë interesin e turistëve nëpërmjet mbrëmjeve festive të favorizuar edhe nga vetë pozicioni gjeografik ku ndodhet. Djemtë e kaninës janë organizatorët e mbrëmjes festive, e cila për ta nuk do të jetë e fundit duke parë personat që eventi u tërhoqi vëmendjen. Me moton të ndalojmë shkatërrimin e natyrës nga dora e njerëzit, kalaja e kaninës mlodhi mbrëm pushues të ardhur nga çdo cep i vendit. Madje edhe më gjerë nga diaspora ku pan spektaklin që ju dhurua vetëm 3 kilometra nga qendra e Vlorës në 650 metra lartësi mbi nivelin e detit. E bëjmë këtë aktivitet për të ngritur mbi fatkeqësitë që po ndodhin edhe në Kaninë dhe në disa vende të tjera. Duhet të fitojë mira, duhet të fitojë kënga, duhet të fitojë vallja. Edhe në kuptimin tjetër e bëjmë në një mënyrë në këtë vend, në këtë kala që po flet historia, po flet kultura, po flet tradita. U bë një mesazh, u bë një thirrje për shtetin vendor dhe atë qendror. Të zgjojnë historinë e kulturën sepse zgjohet i paulli, po së zgjohet. Dhe ne djemtë e kaninës me forca tona, me mundimin ton, menduam të mblidhemi. Të joshur nga këngëtar të muzikës tradicionale të zonës, kryesisht labe, pushuesit festuan në kalan e kaninës deri në orët e para të mëngjesit të së martës.